Të nderuar besimtarë muslimanë të qarkut të Korçës, motra dhe vëllezër. Më lejoni që në këtë prag feste të Kurban Bajramit t'ju përcjell urimet më të përzemërta që kjo festë të sjelli për ju dhe familjet tuaja. Kurban Bajrami është një nga festat e mëdha të fesë islame që bashkon zemrat e muslimanëve në mbarë botën. Ajo na sjell ndërmend sakrificën e Ibrahimit alejhi selam dhe nënshtrimin e Ismailit alejhi selam ndaj Zotit të botëve, si dhe raportin e duhur prind-fëmijë. Prandaj dhe simbolika e kësaj feste është kurbani. Për kurban mund të bëhet delja, dhia ose lopa, duke filluar që pas faljes së namazit të Bajramit në xhami. Ndërsa kafshët e tjera, si pula, këndezi etj. Nuk hyjnë në kategorinë e kurbanit. Kush e ka mundësinë ekonomike, le të bëjë kurban një sherr si shenjë mirënjohje ndaj Zotit, të ushqejë familjen e tij dhe t'u shpërndajë edhe të tjerëve, ashtu siç është edhe porosia e Profetit Muhamed alejhi selam. Të nderuar besimtarë dhe besimtare, sot është dita e Arafatit kur haxhitë në Mekë mblidhen në zonën e Arafatit për t'u lutur. Besimtarët e tjerë mund të agjërojnë këtë ditë dhe Profeti alejhi selam na lajmëron se shpërblimi i agjërimit të kësaj dite është falja e gjynahit të një viti më pas dhe vitit që do vijë. Kush e ka kaluar agjërueshëm këtë ditë, lus Allahun t'ia pranojë dhe t'ia mundësojë shpërblimin. Ndërsa festa e Kurban Bajramit është nesër, ditën e mërkurë, datë 27 maj 2026. Ceremonia e faljes së Kurban Bajramit për xhamitë e dy xhamitë e qytetit do të zhvillohet në oborrin përpara xhamisë së vjetër Iljaz Bej Mirahori, ndërsa në zonat e tjera në xhamitë përkatëse. Janë të mirëpritur të gjithë besimtarët, burra dhe gra, fëmijë e të moshuar, të marrin pjesë në ceremoninë e cila fillon në orën 6:20 me ligjërata dhe kulmon në momentin kur do falet edhe namazi i Kurban Bajramit në orën 6:50. I lutem Zotit të Madhëruar që kjo festë të sjellë në shtëpitë tuaja më shumë mirësi, afrimitet dhe dashuri me njëri-tjetrin. Gëzuar dhe për shumë vjet Kurban Bajramin.